Gratë naftëtare e refuzuan thirrjen e kryeministrit Edi Rama për të ndërprerë grevën e urisë për pagat e prapambetura dhe rinisjen e punës, si dhe uljen në bisedime për të gjetur një zgjidhje. Ato thonë se janë gati të flasin, por nga greva dalin vetëm pasi në llogari t'ju hidhen paratë. Ne prisim se ai nuk do të që t'japë një zgjidhje që thotë lër grevën. Vetëm fjala e kryeministrit thonë se nuk mjafton. Nga ngujimi nxjerr vetëm lëvrimi i parave. Lekët na hedhin llogari, atëherë ne dalim nga greva. Se nuk është një gënjeshtër 2, 3, është një vit. Greu i qeverisë sipas naftëtarve ka humbur besimin e tyre pasi premtimet të ngjashme u ka dhënë dhe më herët. Dhe sipas tyre nuk janë mbajtur. Nuk besojmë më te kryeministri. Se ka ardhur vetë këtu në uzinë me tërë punëtorët, me Damian Gjeknuri dhe na ka premtuar që do merë një lekët kokër më kokër. Por tek sa derën e dialogut e mbajnë të hapur, kushti është që negociata të bëjmë pranë uzinës. Të gjitha gravit deputete, ju lutemi, kush vjen për politikë, u kemi dhenë ikë. Këtu vetë zgjidhje, të thotë rogat, rogat që kemi dhe rritjedhemi punës, këtë kërkojmë. E hëna ishte dita e 5 e grevës së urisë së grave që zvendësuan burrat në ditën e 18 të ngujimit për pagat dhe rinisjen e punës në rafinerinë e naftës në Ballsh.